Në rrugën që lidh dy bashki, atë të Finiqit dhe Konis Polit, janë duke përfunduar punimet. Aktualisht në rrugën Krane-Qafbot, po punohet për asfaltimin e rrugës në një gjatësi prej 25 kilometrash. Gjatë këtyre ditve po punohet me intensitet të lartë për të përfunduar të gjitha punimet në segmentin rrugor, ura e Krane-Qafbot, ura e Krane-Ura e Gajdarit dhe përmirësimi segmentit rrugor, Shijan-Ura e Gajdarit. Ky investim i qeverisë shqiptare nëpërmjet autoritetit rrugor shqiptar do të krijojë lehtësi për dy bashkitë atë të Finiqit dhe Konispolit, ndërsa përfundimi i punimeve në të do të mundësojë edhe lidhjen e aksit rrugor Krane-Qafbot me rrugën e re Kardhiq-Delvin, duke krijuar një lehtësi të madhe për banorët e të dyja bashkive. Sipas inxhinierëve të punimeve, aktualisht po punohet në një gjatësi prej 25 kilometrash, duke u bërë frezimi dhe asfaltimi i aksit rrugor. Në këtë rrugë po kryen punimet, kërkohet që drejtuesit automjeteve të tregojnë të kujdesshëm për të shmangur edhe aksidentet.